Dhe ma lirë, do ishte një zgjidhje qeverinë teknike? Si e shëti qeverinë teknike? Është provuar më përpara. Them një gjë. Më thuaj. Unë as nuk kam interes, as nuk paguem, vi për të thonë një fjalë. As ne s'paguemi, zotit dhe Malia i për të punë. Lëre, lëre, ta mbaro dhe Malia. As ne s'paguemi, as një rogë, as një gjë, as border, në hiq. Jo, e ka fjalin që unë nuk do kërkoj as vota, nuk jam as eksponent për tjak. As nuk do paguem, se s'është paguem. Ja, ja, ta vjë, Malia. Kam unë si, edhe për në të përgjuska. Unë kam, sepse kam fol, kur ka qenë për të fol. E kam grejtë zërën kërë ka qenë atëherë me kipo dalin këto, se kush janë këta. Edhe i kam me fakte e me dokumenta, por nuk pojnë për fërë një tjetërin këtu. Dhe për prona që folë kjo zotëria, kam prona dhe nuk kam morë një qëtër metrë. Ka të thema përgjigjen, që si jam dhe akord me ligjen. Të lutëm zotëri, të lutëm. Juri Jova i 10 minuta, diskursin të ujë, retorikën të ujë që është bo bajat. Edhe retorika juaj super bajat, është po vazhda. Përsa i përket pronave, se dhe do mblesh 5 minuta, pasaj mund t'higi po donë. Për pronat, ka qenë veto e Berishës, sepse partia socialiste donë të ta vente tokën përdorim. Janë aktet, janë aty gjitha. Ta shimos në gazeta. Tjetra, kapi, aji tjetrin falë, se ja rova... Lita, Lita, po. Lita, kapi një problem shumë bukur, bashkim. Përsa i përket qështjes incinerator, dhe qështjes se 5 dëve, a i duhet ishë arrestu gjithë bashkia Qarkanove. Komplet. Nga roja dheri ke kryetari bashkisë. Mirë po, pse nuk ka impact në njërës? Kapim sebi, mos një gjemë retorit në këtune, qa një gjojnë balkonat, tje nëllë vines brazit. Së Dorella, mos naftomo, pastaj se po tje pshilën pludem. Me këto retorit, mos gjë retorika. Pësart, a i po fletë për protestën, po fletë për qështje. Jo, mos naftomo, se sa po të këshiloj, mos naftomo këto retorika dhe këtyre të balkonit. Mos naftomo. Jo, mos i vijoj, nuk me... Ta shti njerëzit, si Dorella, janë ftof pikërisht se nuk kanë shpres, me gjithë se këto e qujnë atë rrugën e shpresës, nuk kanë shpres nga kjo klasë politike. Po ndoshtë do mbetet për të parë pak dhe të protesta sot, që shtja e shpresës. Keni shpres ke kjo qeverisje, zotit e Malie? Po të lutem shumë, më i zoj, të lutem, më nuk di si cilë me ju, nuk ju ndërprejeva 20 minuta. Më leni më të marë e ligjeratën, kini më edukatë. Si me ashtë Amerikanë, tani, të të lem... Të lutem, ja, praneni dhe në parlament si qakej, jeni gjithë. Vazhdo, vazhdo, dhe Maliaj. Jeni qakej, keni përfundu në të merë. Të merë, dhe Maliaj, po ka shumë të... Nuk punë me ju pa me të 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 e ke parë se sa njërës grumbullojnë këto në të protesta bashkisë? Pse? Aty duhet qojnë kam gjithë Tirana. Por nuk qojnë njëri se shofin alternativën e një hajduti me një hajduti tjetër. Kush është hajdut? Belim Këllici që shkoni denonson? Belim Këllici është hajdut o zotri që shkoni denonson dhe i kapi gafil. E i ka që provat në spak. E i ka dozuar me prova me gjitha dhe i ka futur gjysë në bashkisë në burg. E do i shkoj dherin fund. Belim Këllici është hajduti. Belim Këllici është hajduti. Palja, ta njëse edhe ti dhe do të dalin që unë atrinje dhe këte i ku ti godasë në shpari. Po qa e të thonë të një? Belim Këllici është hajduti që del aty. Ku ka fjetë Belim Këllici? Quna të ri me mentalitet të dhëgjëtari. Si, po lërë me mentalitetin të, po të pak në hajdut mos në quaj. Mentalitetin lërë më janë, po hajdut mos në quaj. Mirë, lërë, të lutë. Së stalëm, nuk të lejojmë. Nuk të lejojmë. Në quaj hajdut. Një cënë, së një vjëllë. A është kauze bashkisë, është kauze Belim Këllicit, këshiltarët bashkisë Tiranës, Klevis Balliu dhe gjithë njerëzve tjerë që shkojnë aty. Ja për ja. Klevis Balliu, që unë i fariu që ishte... Po letë jetë që unë i djallit. Klevis Balliu, që ka vjedur, zotri? Që ka vjedur Klevis Balliu? Po ti e komunismë, ti e, se merësh me që unë i kujtë është. E lëm pak tani, oke, dalëm pak dhe ma lijaj, se unë është që pa mundet. Vedëm një fjali do thua është të mbyllësh se nuk ka më ko, të luta. Unë nuk i ndërpres. Mirë, mi pra mirë tani. Po ndërpreve i pari tani, si që njëse do bitise, të pari. Po pra, ti e mbushës të një aty, por i rahat dhe njëse në lënë. Në lënë e të lasim të tani. O dorata qupi, mu mos nërë dorën aty. Mirë, mirë. Se ti e një lepjur se... Të lutem, a ka mundësi... Mirë, dhe Malia, jo, këtë ndërpresim pak, dakord, e lëm pak... Qëfarja mund? Dakord, dakord.
se kush mori 20 protestuesit për të cilët ju thatë që mund t'jenë bërë shumë komente dhe dëgjuar shumë terma të tipit do jetë i proteste dhunshme të tjerë me radhë. Protestuesit dalin mas. Shqiptarët, qytetarët në gjitha, nga gjitha qarqet janë nisur, ne kemi drejtuesit politik që kanë organizuar strukturat e Partisë Demokratike, por dhe qytetarët në të gjitha qarqet. Protesta do jetë madhështore, mesazhet do jenë politike dhe ekonomike, qytetarët do jenë sot në shesh, të gjitha ta që sot përjetojnë padrejtsinë e kësaj qeverie, që përjetojnë varfrinë dhe keqqeverisjen e kësaj qeverisje, të gjithë do të jenë në shesh, në përkrahje të kauzës opozitare. Besart, për të rinjt do shta doja më shumë nga ana jote. Pa tjetër, të rinjt, ku të filloj për të rinjt? 10 sekundë. Së mund blejnë prona më të bëhen me i qati mbi kokë. Nuk mund kalojnë muajnë si student të studiojnë, për duhet bëjnë 2-3 punë. Duhet pa tjetët bëjnë patronazhista për të punësuar. Ju është dhënë opcionit marrin gomonen dhe të emigrojnë. Ju janë larguar gjithë familjarët, shokët, miqët dhe çdo gjë tjetër. Çfarë presin më? Nuk ka çat presësh më. Mos ardh kurrë në pushtet, as Sali Berisha, as Belin Këlliçi, as Besar Xhaferi, as Dhurata Çupi, as kush. Dilni, tregojni vendin, kujdo që do vi, ti thrasim mendje se nuk ka pronar ky vend. Nuk ka pronar që do të vjedhë çdo gjë dhe pastaj t'ia fusi dhe një shtet bektashi më tutje për të krijuar skemat e tija të evazionit fiskal. Ky vend nuk ka pronar. Jeni ju pronarët, dilni, mos keni frikë, sepse çdo gjë do jetë paqësore. Tynaja e dhunës që duan ta ngrejnë janë provokatorët e policisë, civilët dhe të gjithë patronazhistët e Partisë Socialiste. Besart, faleminderit shumë. Faleminderit ju. Për kohën, shumë faleminderit. Faleminderit juve. Lita, përveç se faleminderit, kërkoj ndjes për minutat e pakta, kjo për shkak edhe të largësisë edhe debatit që ti e pe vet. Faleminderit shumë, edhe të pres në studio herën tjetër. Faleminderit shumë edhe Demaliajt, pavarësisht debatit, po besoj si ai po ashtu edhe dy të ftuarit që kam në studio janë të mësuar me debate, sidomos politike. Jo, nuk jam mësuar me menaxher kopshi zoologjik që vetëm çakin uqër e dërra thot tani, po hajt varje po. Demaliaj, ne falenderoj shumë edhe për kohën se del nga Amerika. Po le dalim më, kemi në Amerikë këtë shqiptar. Ata falenderoj unë, ju mos e falenderoni. Ju falenderoj unë vetë se falenderoj fare se fare më falenderoj. Faleminderit. Çojmë se do të shkë protesta dhe kam vështirë të mbetemi në kontakt.